kanë pritur që të kalojnë këtë legjislacion, por kjo nuk arrit. Megjithatë, gjuetarët janë optimistë se në parlamentin e ri do të miratohet projekt ligjëri për shoqatet e gjuetarëve, pasi i ka kaluar të gjitha hallkat ligjore. Kjo u bë ditur nga sekretari përgjithshëm i shoqatës, Themi Perri, gjatë një takimi me anëtarët e Jakub Bajrit në Shkodër. Ky është një ligj i cili ve para përgjithësisht të gjitha shoqatat e gjuetarëve, sepse duhet të ketë një frymë të re, por duhet të ketë edhe një sjellje të re me gjuetin, me faunën e egër, përsa i përket mënyrës se si do të ushtrohet gjuetia. Dhe e reja që ne kemi kërkuar në këtë projekt ligj është që shoqatat e gjuetarëve duhet marrin zonat e gjuetisë në përdorim dhe do të menaxhojnë ato. Testimin e shoqatave të gjuetarëve, por edhe dhënien e leje të gjuetisë do t'i bëjnë shoqatat e gjuetarëve. Kemi kërkuar që gjuetin, ashtu sikur se pyjet, ujrat, tokat, kullotat, i kanë bashkitë, pse edhe gjuetin mos ta marrin bashkia, po ta menaxhohet nga Ministria e Mjedisit. Pasi të bëhet miratimi këtij projekt ligji, nuk do të ketë më moratorium që ndalon gjuetin, sepse zona do të menaxhohen nga vetë shoqatat. Një nga pikat e projekt ligjit është që moratoriumi zhbehet. Në projekt ligj është parashikuar që të ketë inspektor të gjuetisë, të cilat do të drejtohen, menaxhohen, trajnohen nga dhe caktohen nga shoqatat e gjuetarëve dhe do të paguhen nga shoqatat e gjuetarëve. Kuptohet, gjuetarët do të kenë më shumë hapësira për të gjuetur. Miratimi një ligji të tillë e shton më tepër gjuetin, e mbron më tepër gjuetin, i fut në shinat e duhura gjuetarët e rregullt dhe eliminon ata që nuk duhet të kenë ligj gjuetie. Gjuetarët kanë kërkuar në vazhdimësi që të hiqet moratoriumi, pasi ky i fundit nuk ka ndikuar në mbrojtjen e flotës dhe faunës siç pretendohet.